Përshëndetje e të nderuar shikues, nisim edicionin e orës 17. Ka mbritur në Tiranë sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, i cili do të zhvillojë një vizitë 8 orëshe në Shqipëri. Rreth orës 11:15, avioni i Shteteve të Bashkuara u ul në aeroportin e Rinësit, ku Blinken u prit në një ceremoni zyrtare nga ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Asani, ambasadori shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Ervin Bushati, i ngarkuari me punë në ambasadën amerikane në Tiranë David Wisner dhe zyrtar të ambasadës amerikane. Takimin e parë e patin në ambasadën amerikane për të vijuar me takimin me presidentin e Republikës Bajram Begaj. Me mjaft interes po pritet për të mësuar se çfarë u tha në takimin që pati me drejtues të sistemit të drejtësisë. Në këtë moment është në takim me kryeministin Edi Rama, ndërsa rreth orës 18 do të ketë një konferencë të përbashkët për shtyp. Në qendrimin e tij prej disa orësh në Tiranë, Blinken do të marrë pjesë edhe në ceremoninë e nënshkrimit të dy memorandumeve. Që për rënjës komunizmit, Shqipërinë kanë vizituar 6 sekretarë amerikanë të shteti, duke dhënë mesazhe të qarta dhe të forta. Le të ndjekim një vështrim të shpejtë të këtyre vizitave që janë zhndëruar tashmë në ngjarje mallore për shqiptarët. 33 vite më parë, më 22 qershor 1991 në vizitën e shpresës për shqiptarët e sapo dalë nga komunizmi, sekretari amerikan i shtetit James Baker shkeli tokën shqiptare dhe para mira e mira njerëzve që dolën për ta pritur tha. Në emër të presidentit Bush dhe popullit amerikan, unë jam sot këtu për t'ju thënë, liria funksionon. Në fund ju jeni të lirë të thoni atë që mendoni, më në fund ju jeni të lirë të zgjidhni udhëheqësit tuaj. Liria jep rezultat, ju jeni me ne dhe ne jemi me ju. Kjo ishte vizita e pare një sekretari amerikan të shtetit që vizitoi Shqipërinë pas periudhës së gjatë të izolimit, duke e konfirmuar mbështetjen e Shteteve Bashkuara për të inkurajuar vendosjen e demokracisë dhe rrëzimin e plotë të komunizmit. Edhe në 18 shkurt të vitit 2000, gati një dekadë më vonë, kur sekretari amerikan e shtetit në atë kohë Madeleine Albright mbriti në Tiranën zyrtare, mbështeti maksimalisht jo vetëm zhvillimin në Shqipëri, por dhe Kosovën e sapo dal nga lufta me syt drejt krijimit të një shteti të pavarur. 3 vite më vonë, më 2 maj të vitit 2003, një tjetër sekretar amerikan i shtetit aso kohë Colin Powell erdhi në Shqipëri ku në emër të Shteteve të Bashkuara firmosi kartën e partneritetit Adriatikut A3, e cila parapriu antarësimin e Shqipërisë pak vite më pas në NATO. Ardhja Hillary Clintonit në prag të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë më 1 nëntor 2012 shënon vizitën e katërt të një sekretari amerikan të shtetit në Tiranën zyrtare. Vështirë se mund të harohet mesazhi i hapur dhe i qartë i Clintonit në parlament kur deklaroi: "Shtetet e Bashkuara kanë qëndruar me ju për 100 vitet e para të pavarësisë dhe do të qëndrojnë me ju edhe për 100 vite të tjera." Më 14 shkurt 2016, sekretari amerikan i shtetit John Kerry mbriti në Tiranë ku deklaroi se reforma në drejtësi shtetike dhe se shqiptarët duan gjyqtar e prokuror që i përmbajnë ligjit e jo partisë në pushtet. Antony Blinken është si gjashti sekretar amerikan i shtetit që viziton Shqipërinë në një harë kohor për 33 vitesh. Vizita këto që tashmë për popullin shqiptar konsiderojnë si ngjarje madhore për mesazhet dhe mbështetjen e fortë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zonat mbrojtura e kanë renditur fjerin mes tre qarqeve më të vizituara në vend gjatë vitit 2023. Parku Kombëtar i Divjak Karavastas mban vendin e parë në shkallë kombëtare me 787.000 vizitorë. Mbi 1 milion persona nga vend dhe të huaj vizituan gjatë vitit që lan pas zonat e mbrojtura të qarkut fier, duke e renditur mes tre qarqeve më të vizituar në vend. Parku Kombëtar Divjak Karavastas pati rreth 787.000 vizitor, zona e mbrojtur e Pishporos 205.000, Parku Arkeologjik i Apolonis 81.000 dhe Parku Arkeologjik Bylis 5.600 vizitor. Divjak Karavastaja mban vendin e parë në shkallë vendi. Ai ka patur ndoshta edhe promovimin më të lartë për shkak edhe të statistikave që tregojnë një bum turistësh apo vizitorësh gjatë vitit 2023, rreth 787.000 vizitorë janë regjistruar në parkun Divjak Karavasta. Ka më shumë hyrje të klientëve të huaj në Shqipëri. Më së shumti janë turistët për cilët kanë qenë gjithmonë italianët, cilët ta janë në një masë shumë të madhe, si që kanë qenë edhe vjetë, dhe ka dhe turistë spanjolë. Shifrat nuk janë të rastësishme, pasi fieri ofron turizëm gjithë vjetor. Pasi
objektet e kultit, plazhet, parqet kombëtare, zonat e mbrojtura, por edhe elementet tjera të cilat ndoshta nuk janë në fondin e trashëgimisë kulturore, por që ne i kemi evidentuar, mund të jenë tërheqëse për vizitorët dhe për turizmin e huaj. Sipas Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, të paktën 4.5 milion turistë vendas dhe të huaj kanë vizituar zonat e mbrojtura në vitin që lam pas. Ksamili, perla e Mesdheut, e quajtur ndryshe si Maldivet e Europës, ka hyrë në fazë rehabilitimi infrastrukturor. 36 milion lek po investohen për përmirësimin e infrastrukturës rrugore në qytet dhe rrethina. Investimet po bëhen për t'i paraprirë një sezoni të suksesshëm të turizmit. Rrugët që lidhin zonat periferike me qendrën e Ksamilit sepse kanë përfunduar nga asfaltimi duke përmirësuar dukshëm infrastrukturën në këtë qytet. Sipas bashkisë Sarand, që ka kryer investimin e munguar prej vitesh me këto projekte që shkojnë deri në afërsi të liçenit, përmirësohet dukshëm infrastruktura dhe lagjet që përfitojnë nuk janë më zona periferike të izoluara. Është një pedonale e re në qytet që lidh pjesën e detit me liçenin, është një rrugë që do punohet me gurë, jo me asfalt, është dekor. Dhe përfshin gjithë elementet që nga kangjellat e objekteve, portat, tabelat informuese, të numrave të hoteleve, shtëpive dhe gjithçka tjetër ka aty. Pjesa tjetër është pjesa mbrapa Ksamilit që e quajmë ne, siç është rruga kryesore që ndan Ksamilin, krahu i detit dhe krahu tjetër. Ishte një pjesë ku nuk ka pasur infrastrukturë fare, pothuajse, shumë pak. Ajo është futur e gjitha në projekt me fondin e zhvillimit normal, janë investime të mëdha. Aty është një sipërfaqe goxha e madhe që riasfaltohet. Nga të ardhurat e sektorit të turizmit në Ksamil, Bashkia Sarand ka arkëtuar 36 milion lek si asnjëherë më parë dhe këto arkëtime janë të destinuara për investime në projekte që synojnë përmirësimin e infrastrukturës, ku një pjesë shkon edhe për rikualifikimin e shëtitore së qytetit, duke i dhënë një pamje sa më urbane Ksamilit. Ka pas një munges investimi dhe vëmëndje, por koha e sjell që pas fluksit të matë të turistve, marketing duhet të matë që i bet, dhe gjithçka tjetër koha e sjell që ati ishte nevojë emergjente për investim. Është konceptuar që në Ksamil të ketë një zhvillim tjetër, jo se Saranda është në pasdore, por nevoja ati ishte më emergjente, më madhe, për të pritur edhe atë fluks turistës që si që shikojmë edhe vetë, si që edhe dim, është gjithkohës në rritje. Këto investime nga pushteti vendor dhe qeveria shqiptare jo vetëm përmirësojnë jetesën e përditshme të banorëve vendas, por nxisin dhe operatorët turistik e biznesin privat të investojnë më shumë në këtë sektor jetik për ekonominë e Ksamilit. Një përfaqësi e banorëve të Thirrës në Mirdit janë rikthyer përsëri në kantierin ku po vazhdon puna për ndërtimin e një hidrocentrali. Ndërkohë që vazhdimi i mëtejshëm i punimeve është pezulluar më parë me vendim gjykate, ata kërkojnë marrjen e masave të menjëhershme për të zbatuar këtë vendim deri në sqarimin përfundimtar të kësaj çështje. Një përfaqësi e banorëve së bashku me përfaqësuesin e tyre ligjor u rikthyen sërish në kantierin e ndërtimit të hidrocentralit në Thirrë të Mirditës. Ata denoncuan kompaninë se vijon të kryej punime në kundërshtim me vendimin e gjykatës që i kishte pezulluar më parë ato. Avokati i banorëve, Elton Laska, ka apeluar për institucionet përgjegjëse që kanë për detyrë të zbatojnë vendimin e dhënë. Ne kemi edhe nga zyra e përmbarimit lezh, e cila na vërteton me datën 14.2.2024, na vërteton që vendimi gjyqësor dhe vendimi kësaj zyre për pezullimin e punimeve janë në fuqi. Dhe përpasoj, çdo veprim mbas këti vendimi të zyres për mbarimi gjyqësor, është i paligjshëm dhe përbën vepër penale. Banorët e fshatrave Thirrë, Sang dhe Hebe, të cilët preken nga ndërtimi hidrocentraleve, thonë se janë të vendosur në betejën e tyre ligjore kundër kësaj masakre mjedisore që po i bëhet zonës e tyre. Se gjitha institucionet, do të thënë që janë larmëruar, edhe nuk ka marrë vendime, ne duhet të vazhdojmë kallëzimet tona penale në prokurori, në SPAK, në shtet, edhe do të vazhdojmë këtë punë në Strasburg. Gjithë këta fadrove që punojnë për të prishur mjedisin e këto, për të marrë ujë e pishin për ta çfarë është ne, atëherë ne do të ulim kryq në rrugë që shkelin fadromet e të punojnë edhe më nejtë në mbulojnë. Pas sinjalizimit nga banorët në teren bëritje dhe grupi punës e ngritur për këtë qeshtje nga Bashkia e Mirditës, banorët presin që njësia vendore të dalë me një vendim blokimi punimesh,
pas janë konstatuar mungesa në dokumentacion. Ndërkohë, kompania që po ndërton, pretendon se gjykata e lartë e ka prishur vendimin e gjykatës së apelit për pezullimin e punimeve, ndaj dhe kanë vijuar punën. Punojësit e ish-parkut të ulltarëve në Shkodër do të marrin kontributet e sigurimeve shoqërore, të cilat nuk janë paguar nga viti 2007. Kjo u bë ditur nga kryetari i sindikatave Gëzim Kalaja pas takimit me kryebashkiakun Benet Beci. 30 punojësit e ish-parkut të ulltarëve shumë shpejt do të marrin pjesën e papaguar të sigurimeve, të cilëve nuk i ishte dhënë nga viti 2007. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë Gëzim Kalaja bëri të ditur se pas takimit të zhvilluar me kryetarin e Bashkisë Shkodër Benet Beci, i cili u zhvillua pa praninë e medjave, i është premtuar se kjo shumë shpejt do të paguhet. Kryetari i Bashkisë Shkodër sot mori angazhimin në bisedimet me neve për pagesën nga ana e Bashkisë Shkodër të gjitha sigurimeve shoqërore në dy periudha. Në periudhën e parë dhe në periudhën e dytë, për të likurtuar të gjithë borxhin e mbarësor që ka sot Bashkia e Shkodrës në lidhje me pretendimin dhe të drejtën që kanë punojësit të shërbimit urban të qytetit të Shkodrës. Një ndër problemet, thot Kalaja, për këta punonjës është mosdalja plotë e pensionit për shkak të mungesës së sigurimeve. Ka një pjesë të punojësve të cilët kanë dalur në pension dhe për mungesë të pagesës sigurimeve shoqërore nuk i ka dalë pensionin në atë lartësi që duhet i dilte. Pas kësaj pagese gjykoi, jo vetëm gjykoi, po është vërtet se atyre do t'i shkojë pensioni atë ato ko e meritojnë. Shuma e cilat duhet të paguhet për punonjësit e kësaj ndërmarrje është 3.3 milion lek që duhet të derdhen pranë degës së sigurimeve në Shkodër, ndërsa ky borxh ndaj këtyre punonjësve është i mbartur prej administratës, të cilat kanë funksionuar vitet e parë në Bashkinë e Shkodrës. Siç dhe pritej, muaji i shkurt po shoqërohet me shtim të prekurve nga virozat e stinës. Në Spitalin Rajonal të Kuksit në 24 orë të paktën 150 persona paraqiten me viroza dhe komplikacione të tyre. Kryesisht janë fëmijë dhe të sëmur kronik. Në Spitalin Rajonal të Kuksit në 2 javët e para të shkurtit, fluksi i pacientëve ka rezultuar i lartë. Deri në 150 raste paraqiten çdo ditë në urgjencë të rritur dhe mosha pediatrike. Të fëmijët kryesisht vinë me temperaturë, me kollë, me kollë me sekrecione, që fillojnë nga bronkite, që u themi ne, bronkiolite, deri në bronkopneumoni. Kemi pas rastet e në pneumoni, që është forma më e rande e ftojes, që e thot populli, apo smundjeve të pulmonare, që vinë nga viruset. Kuset e territorit kryesisht janë dobësitë përgjithshme, anoreksi, temperatur, kollë. Mjeku Emin Ferati thotë se ky është vetëm fillimi i fluksit të rasteve me viroza që pritet në vimësi. Në krahasim me muajin janar kemi një shtim gati dy fishin e rasteve që vinë në urgjencë. Arsyet mund të jenë sepse ne presim, kjo është fillimi i pikut të virozave për këtë stin. Domthonë kjo është vetëm fillimi, piku do vazhdoj se pak edhe një muaj. Pra rastet do vinë duke u shtuar. Sa i përket kapacitetit të spitalit për të menaxhuar situatën e rënduar me raste virozash, Ferati thotë se jemi në kushte optimale. Personeli mjekësor është i mjaftueshëm, po kështu edhe medikamentet janë të mjaftueshme. Reparti radiologjisë po gjithashtu është i kompletuar, për shkak se pjesa më e madhe e këtyre smurve paraqiten për grafi, kemi pas raste që ka shkuar edhe për skaner, për të parë ndryshimet pulmonare që vijnë nga për shkak të virozave. Qëndrimi në ambientet ajrosura dhe paraqitja te mjeku në kohën e duhur janë këshillat kryesore. Minimalisht 80 fëmijë në muaj ekzaminohen në pediatrinë e Elbasanit me vones në të folur apo çrregullime të tjera që lidhen me komunikimin. Prej shkaqeve kryesore që sjell këtë çrregullim, mjekët evidentojnë ekspozimin e lartë të fëmijëve ndaj ekraneve. Mbi moshën 3 vjeç ndryshoi, shikoja që nuk po zhvillohej për moshën që kishte. Nuk po fliste për moshën, çdo gjë filloi të mbyllen vetvete. Ky është vetëm një rast prej minimalisht 80 rasteve të tilla që evidentojnë çdo muaj në pediatrinë e Elbasanit me çrregullime, vështirësi në të folur apo komunikim.
numër i madh është edhe për faktin që pavarësisht Elbasanit, por janë edhe rrethet Elbasanit, të cilat domethënë na e bën që të kemi këtë numër. Për shkaqeve që po ndikojnë shumë te ky fenomen është ekspozimi i fëmijëve ndaj ekraneve. Në mënyrë automatike një fëmijë i cili qëndron gjatë në telefon absolutisht botën reale e mbyll totalisht. Zhytet në mënyrë automatike përsëri në pjesën e telefonit dhe kjo na pengon në zhvillimin gjuhësor dhe problematika të tjera. Dhe për këtë zgjidhjen e kanë tërësisht në dorë prindërit. I betire çdo prindi që shef vështirësi të fëmijë, pranojeni se do ndihmoni fëmijët të tuaj për një të ardhme duke shpresuar për më bukur, më mirë. Kohën e fëmijëve duhet ta mbushim patjetër me lojra aktive. Koha e fëmijëve duhet të jetë gjatë gjithë kohës e mbushur me aktivitete të cilat rrisin zhvillimin, aktivitete sociale, kopshtet, parqet, domethënë duhet të jenë gjithmonë të frekuentueshme dhe sa më pak telefon dhe sa më pak televizor, aq më zhvillim më të mirë do ketë çdo fëmijë. Prej vitit të shkuar, shërbimi logopedis ka nisur të ofrohet edhe në 17 qendra shëndetësore për të vijuar zgjerimin nga viti në vit. Të kemi organizuar nga Klubi i Librit në Bibliotekën Shkencore të Universitetit Luigi Gurakuqi erdhi në formën e një bisede të hapur. I ftuar në këtë aktivitet ishte shkrimtari Edmond Tupia. Ai diskutoi me studentët e psikologjisë rreth problematikave që ndesh prindi një fëmije autik në shoqërinë tonë. Përkthyesi dhe shkrimtari Edmond Tupia ishte i ftuar i aktivitetit të zhvilluar në Bibliotekën Shkencore të Universitetit Luigi Gurakuqi. Takimi organizuar nga Klubi i Librit erdhi në formën e një bisede të hapur ku fokusi kryesor i saj ishte rrëfimi një prindi për fëmijën me autizëm. Edmond Tupia në prononcimin për mediat thekson rëndësinë e psikologut dhe prezencës së tij në shoqërinë sotme shqiptare. Shqiptarët kanë nevojë për psikolog. Edhe unë që flas kam nevojë, pastaj duhet të rrëfem diku. Po më vullnet të mirë, dikur ishte priti dhe ogja që ku shkoj që qaj alet. Ta shi psikologu, psikologija shkencë, nuk është thjesht dëshire e mirë, që mund të ketë dhe priti ose ogja për të ndihmuar njerëzit. E shkencë, adhe du të blisur të psikologia dhe të psikologet dhe psikologët. Tupia shprej shqetësimin edhe të problematikave dhe paragjykimeve me të cilën ndeshet sot prindi një fëmijë autik. Është që shi opinioni, përgjishëm për ata, për fëmijet ndryshe, për i qëjmë, fëmijet ndryshe, personat ndryshe, termat budolaj, qmend, debil, to, janë shumë të rënda, ku i përdorim nga njerë dhe pa e pas mendjen të kë likësia, por është bërë shre, ti që nga debil fare. Po e debil nesë mund të ti nga familja jote, do e pas shumë këtës me to fjallet. Përkthyesi dhe shkrimtari Tupia ka një mesazh për të dhënë. Diku atë njëri që kanë shtëpi ose në fis një, atë diku diçka i dhëmb. Puna është që bot kemi dhimbje të rjetën, ta zbusim dhimbjen. Pjesë e takimit ishte edhe diskutimi rreth librit të tij kur dhimbja premton dashuri. Në qarkun e Korçës vijon procesi i matrikullimit të kafshëve që mbështohen në fermë. Ky proces është tepër i rëndësishëm, pasi siguron gjumëshmërinë e kafshës për qëllime zootehnike dhe ato veterinare. Matrikullimi i baktive është hapi i parë drejt garantimit të sigurisë ushqimore në ciklin e prodhimit dhe përpunimit të mishit e qumshtit. Ky proces kryhet në mënyrë të vazhdueshme në çdo fermë nga shërbimi veterinar, qoftë ato që mbashtojnë gjithë, si dhe ato me bakti të imta. Ato i shpërmur gjenë furma djanar, janë matrikullar rreth 460 gjithë dhe rreth 1810 të imta. Ndajnë me dy kategorie, se kemi matrikull për e mod, lëshojmë dhe matrikull për therje. Është një proces shumë i nërëzëshishëm, pasirë, vërtetojt origina nga i vjen kafshë. Duke ditur origine, ne bëjmë të mundur, gjithë dhe përkontrolluar të kafshë, eliminim me shumë së mundjeve të cilat kalojnë nga kafshët e njërë, së mundje zoonotike që themi neve. Bëjmë të registrimi, kontet i të tërë fermët i populacionit që i registrojmë sistemi rruda. Në qendrën e transferimit të teknologjive bujqësore në Korçë, ky proces ka përfunduar dhe për përgjegjësinë e sektorit të punës racore, është një proces i rëndësishëm për dy arsye.
Matrikullimi i brezit të ri kryet në institucionin tonë, kryesisht në institucionin tonë për dy arsye, për qëllime zootehnike dhe për qëllime veterinare. Megjithëse ne jemi një institucion tekniko-shkencor racor, nuk mund të bëhet një punë racore pa bërë në fillim identifikimin e kafshës. Matrikulli i përreshëm që vendoset me pafta plastike në veshin e kafshës, regjistrohet pasaj në databazë kompjuterike ku hidhen të gjitha të dhëna gjenealogjike të kafshës, prejardhja e tyre, për të mbajtur të gjithë dokumentacionin tekniko-zootehnik dhe për të ndjekur pasaj vijushmërinë e konceptit të racës. Në qarkun e Korçës janë rreth 184 ferma që mbashtojnë gjeth me mbi 10 krerë secila, ku mbi 134 prej të cilave i mbashtojnë për prodhim qumshti, ndërsa 50 prej tyre mbashtojnë gjeth për prodhim mishi, ndërsa sa u takon baktive të imta, janë rreth 250 ferma që mbashtojnë mbi 100 krerë kafsh për prodhim qumshti dhe mishi. Rreth 3000 fidan janë mbjellë në bashkinë e Maliqit në kuadër të vitit të pyjeve. 1000 prej tyre janë shpërndarë për të mbjellë në institucionet arsimore, dërsa 2000 fidan të tjerë do të pyllëzojnë kodrën e fshatit Velitërn në këtë bashki. Punonjës të bashkisë Maliq të gjitha niveleve janë bashkuar sot nismës për mbjelljen e pemve në kuadër të vitit të pyjeve, duke pyllëzuar kodrat e fshatit Velitërn me rreth 2000 fidan të llojit akacie dhe blin, një iniciativë kjo që synon ta kthej këtë zonë në një pyll të dendur në shërbim të banorëve të Velitërnës, por pse jo edhe të zonës përreth. Kryebashkiaku Gzim Topçiu tregon se edhe 1000 fidan të tjerë janë mbjellë në oborët të shkollave dhe kopshteve, pikërisht për të edukuar dashurinë e të rinjve për natyrën dhe mjedisin. Kemi filluar me objektet shkollore, ku kemi shpërndarë rreth 1000 fidan për gjitha oborët e shkollave, me nxënës, me mësues, me prindër. Kjo është një nismë tjetër i komunitetit fshatit, po dhe i punonjësve të bashkisë. Po mbjellim rreth 2000 rrenjë, akacia dhe blin, për të kthyer kodrat e Velitërnës në një pyll të përzier dhe shpresoj që banorët e këtij fshati, por edhe ne si bashki, të bëjmë të pamundurën për ta mbrojtur, për ta ujitur e për ta arritur ta realizojmë një pyll fantastik i cili do të shërbejë jo vetëm banorëve ekzistues, po brez pas brezi fëmijëve edhe ata që do të jetojnë në këtë fshat shumë të bukur. Sipas informacioneve nga Bashkia e Maliqit, nisma të tilla për mbjellje pemësh janë kryer edhe gjatë viteve të kaluara, duke pyllëzuar zona të ndryshme të kësaj bashkie. Arif Kovaçi nga Kuksi është prej të vetmëve që merret me prodhimin artizanal të veglave bujqësore. Ai thotë se pavarësisht se banorët në fshatra po merren gjithnjë dhe më pak me bujqësi, sërish ka interes për këto mjete të prodhuara me dorë. Këto kumonat janë shekëve shumë të kaluara. Po këto janë shumë të kërkushme. A material që nuk harrohet asnjëherë. Edhe sot që shumica e popullatës i kanë lënë baktit, edhe sot e kanë marakin të këto, marakin ku kalen e rahin për qef, për të kujtu të kalume. Prej 12 vitesh pas rikthimit nga emigracioni, Arif Kovaçi punon në shitjen dhe prodhimin e veglave buqësore. Që 12 vjetë që mjëm me këtë punë. Prodhimin artizanal, populli e kërkëke jashtë mase. Dhe atë e kam gula unë që të hapi këtë aktivitet prodhim artizanal. Është një nga kovaçët e pakët që merren me këto punime, të cilat vjojnë të kërkohen gjërësisht nga banorët që jetojnë në fshatra. Në gjitha shetimentet bëjësore janë një ishi. Ndësht tikin, ndësht dvin, nuk ka problem, fora kjo është e pavdekshme. Puna ime nuk më kalujt, me thënë dhejtën, sa gjënëve me folë, po puna ime nuk kalujt, se këto veglat nuk kanë lujt asë njerë, se hecin. I gjithë procesi i punimit të veglave buqësore realizohet me dorë, ndaj dhe ju duhet një kohë gjatë për prodhimin e tyre. Kësë bata, do 3 ditë me bu Kovaçi. Anjo, kurse fabrika ti qëtë rrjesht, ti qëtë 20 copa për... E kam një sëpat fabrikës unë Slovene, dhe aja është gizë, kurse kja është balista. Kja është prodhim artizanal, si quhet bashkëpuar dem babaden. Arif i tregon se me këtë punë ka arritur të siguroj jetesën, ndërkohë fitimi nuk mungon edhe në ditët e sotme. Bazament i vogël, nuk ka shumë i madh, po familjen e kam majt. Kam 5 fëmijë, me qëtë aktivitet kam marrë, me gru jam një mund, me këta kam marrë dhe kolla. Së bashku me bashkëshorten e ti e njës punën që në orën 5 të mëngjesit. Me mund në tëmë hapen 5 e gjysë se nuk... Dal me gru e këtu edhe ku t'ikin e në 10 darkës. Pavarësisht kostës së prodhimit, punimet unike artizanale janë zgjedhja e parë blerzve.
Qelet në Muzeun Kombëtar Ikonografik Onufri në Berat, ekspozita Identitetet të Trashëgimisë Sonë Shpirtërore. Ekspozita paraqet foto të personaliteteve që kanë kontribuar në trashëgiminë kombëtare jo materiale. Foto të personaliteteve shqiptare e të huaja që kanë kontribuar për ruajtjen e trashëgimisë kulturore jo materiale shqiptare, prezantimin dhe njohjen e saj edhe në Ballkan e Mëgjër, janë pjesë e ekspozitës e titulluar Identitetet të trashëgimisë sonë shpirtërore, çelur në Muzeun Kombëtar Ikonografik Onufri në Berat. Dikush këtu është prezantuar si të themi si informacion, siç mund të jem për shembull fyet e Gramshit, dikush vjen si një instrumentist i shquar për kohën e tij dhe që ka lënë një emër pavarësisht kalimit të viteve dhe dekadave. Të tjerë kanë mbritur në të ekspozitë si studiues dhe ulumtues të trashëgimisë shqiptarëve, duke sjellë emra të rëndësishëm, siç mund të jetë për shembull Gustav Mahler, apo siç mund të vim për shembull Jan Urban Jarnik. Ky aktivitet është organizimi i Qendrës Kombëtare të Veprimtarive Tradicionale dhe vjen tek shikuesit edhe përmes katër dokumentarëve për trashëgiminë kulturore ndër shekuj, traditat dhe kulturën e shqiptarëve dhe mjeshtrat e muzikës popullore e isopolifonisë. Në Berat, ekspozita do qëndrojë çelur 2 ditë për të vijuar më tej në qytete të tjera të vendit. Dëshuria ka frëmzuar sa e sa poet dhe shkrimtar. Vargjet e tyre erdhen të interpretuara nga të rinë Shkodran përmes aktivitetit organizuar nga Biblioteka Marin Barleti. Dëshurisi janë kënduar e shkruar sa e sa vargje, këngë e vepra, ajo ka frëmzuar Agoldin, Kadaren dhe autor botëror. Njoja me disa nga shkrimet e tyre ishte fokusi i bisedës së hapur mes të rinjve të gjimnazeve 28 nëntori dhe Osokuka të Shkodrës, me pjesëmarrjen edhe të aktorëve të teatrit Migjeni në mjediset e bibliotekës Marin Barleti. Arti i fjalës është ai i cili gjitha ngjyrat, format, periudhat, racat, çfarë do lloj elementi që të përmendemi, ka kënu ndjenjës dashurisë më bukur se asnjë tjetër, apo jo? Qysh se lind fëmia, duhet jetë afër dashurisë, duhet jetë afër afeksionit, duhet ketë dhe të mësohet që njerëzit duhen, dhe që dashuria është e rëndësishme në këtë jetë, dhe që dashuria jep gjithçka. Pjesët e përzgjedhura ishin si nga letërsia shqipe, ashtu edhe nga ajo botërore. I caktova atyre një detyrë të zgjidhnin letra dashurie, të shkruar nga njerëz të njohur, personalitetet ndryshme, ose vargje poetike të cilat ata i kishin godit, i kishin lanë bresa, nxënësit e mirëpritën shumë. Letra që unë kam përzgjedhur i përket të librit të Dritero Agollit, shkruar Sadijes, bashkëshortes, dhe ai shprehet në një nga letrat e tij: e dashur Sadije, dëshiroj sinqerisht që unë të vdes dhe ti të jetosh. Unë edhe i vdekur do të ndjek për të parë buzëqeshjen tënde. Do të lexoj një parathënie të autorit Erik Emanuel Schmidt, Eliksiri i dashurisë, ku shpreh ndjenjat e tij dhe një fragment filozofik: a është dashuria një proces fizik, kimik, një pleksje molekulash që mund krijohet me mjete shkencore, apo është një mrekulli shpirtërore? Aktiviteti i zhvilluar synon afrimin e të rinjve më shumë me bibliotekën dhe librin. Nga fillimi i vitit e deri më tani, numërohen rreth 500 antarësime të reja në këtë institucion, ku pjesa më e madhe janë nxënës dhe studentë. Si gjithmonë përpara se të ndajemi, në specialen e ditës sot do të sjellim një ngjitje në malin e Tëraboshit. Në grupin e përbërë mësë shumëti nga shqiptarë të Kosovës, gjenë fëmijë 12 vjeç dhe një çift pensionistësh goxha në mosh. Të gjithë kanë një gjë të përbashkët: dashurinë për natyrën, për malet, për ngjitjet. Bashkëndajemi këtu për të ritakuar në edicionin e orës 21.